Kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti të njëjtën nuk u deklarua për mediat se e synon koalicionin qeverisës. Jam shumë vonë për takimin e radhës, ka thënë Kurti para gazetarëve. Ai sot mori pjesë në ngjarjen e organizuar nga Këshilli i Investitorëve Evropian, Dita e Biznesit Francez në Kosovë. Ndryshe një ditë më parë, Kurti tha se janë duke u përgatitur që sa më shpejt të konstituohet Kuvendi i Kosovës dhe të formohet qeveria e re, me që sipas tij ekziston urgjenca për miratimin e buxhetit dhe marrëveshjeve ndërkombëtare. Ai rikujtoi se qeveria mund të funksionojë me buxhetin e përkohshëm vetëm deri në fund të muajit shkurt. Duke folur për përbërjen e kabinetit të ri qeveritar, Kurti paralajmëroi se do të ketë vazhdimsi por edhe ndryshime. Kryeministri Edi Rama këtë të njëjtën ka zhvilluar një takim me Papa Leon XIV, edhe gjatë këtij takimi Rama ka qenë i shoqëruar nga bashkëshortja e tij Linda Rama dhe djali i tij. Sipas një deklarate me shkrim nga Vatikani, Papa priti kryeministrin Rama këtë mëngjes në Vatikan, më pas u zhvillua një takim me sekretarin e shtetit të Selisë së Shenjtë, me kardinalin Pietro Parolin dhe sekretarin për marrëdhënie me shtetet dhe organizatat ndërkombëtare, ministri i jashtëm kryepeshkopin Paul Richard Gallagher. Në deklaratën e Vatikanit u nda informacione se gjatë diskutimeve të përzemërta u vulltheksin në marrëdhëniet e mira dypalëshme midis dy vendeve, si dhe u trajtua çështje me interes të përbashkët në lidhje me marrëdhëniet midis kishës dhe shoqërisë civile në vend. Takimi u përshëndrua gjithashtu në çështjet kryesore rajonale, duke përfshirë situatën në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe rrugën e Shqipërisë drejt integrimit të plotë në Bashkimin Evropian, thuhet ndër të tjera në deklaratë. Hüsamettin Feraj nga vetëvendosje ka akuzuar opozitën për kontakte me lobistë serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas postimit të tij në Facebook, PDK-ja dhe AK-ja po luajnë një lojë të dyfishtë në politikën amerikane. Feraj thekson se Enver Hoxha nga PDK po shkëmben ide me lobistin e njohur serb Christopher Hill dhe më pas i prezanton ato në institucionet amerikane si propozime të vetat. Nga ana tjetër, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ndodhet gjithashtu në Shtetet e Bashkuara, por sipas Ferajt, kontaktet e tij me lobistët serb janë të konsumuara që më parë, në vijim postimi i tij plot. Opozita vazhdon takimet me lobistët serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga PDK, Enver Hoxha i këmbeni te me lobistin e Serbisë Christopher Hill, pastaj shpalosi ide të veta nëpër institucionet amerikane. Në SBA ndodhet edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, por bisedat me lobistët e Serbisë i ka të konsumuara më herët. Mbase tani do që të tregoj se nuk ka lidhje me aktivitetet e Epsteinit. Ku mjen nis moj zan, opozitare, shkruan ai ndër të tjera.